Gati, 1, 2, 3. Meriton Mjekiqi kundër ju Dedës, një përplasje ashpër që tronditi banorët dhe shikuesit. Një përplasje e madhe mes aktorit të njohur Meriton Mjekiqi dhe prezantuesit të famshëm Yuli Dedës nisi me një fjalë të papërqyer dhe të pikëlluar, duke rënduar atmosferën në ambientin e lojës. Fjala e Yuli Dedës, ku ai pretendon të se përfaqëson Shqipërinë, nuk u prit fare mirë nga Meriton Mjekiqi, i cili uillitua dhe akuzoi Yulin për arrogancë dhe përdorim të fjalëve të papërshtatshme. Si mund të pretendojsh të përfaqësosh një vend me vlera me kaq shumë arrogancë dhe fjalë të pisët, u shpreh Meriton Mjekiqi me zë të lartë. Përveç kësaj, në një moment tjetër, Mjekiqi shprehet se nuk ka përjetuar kurrë një kërcënim në sy, duke bërë aluzion se deklaratat e Yuli Dedës ishin të jashtëligjshme dhe të parësueshme. Ky debat u shpërfyer për te pritjeve, duke tronditur banorët dhe shikuesit dhe duke bërë që tensionet të ngrihen në mënyrë drastike në ambientin e Big Brother VIP Albania 3. Cili është rrjedha e kësaj përplasje dhe çfarë pasoja mund të ketë për lojën?